O, Safet Kosova, aleikum selam e rahmetullahi berekatuhu. Pa je gjallë asha ki punë, o, Safet. A e një mirë asha ki një punë, ku jemë e Safet se më ki hupë si fara kuqe. Së kërë faksin atë ku. E përshëndesim Bojanucin, Prësheven, Aslan, mirë se na erdhe do çka e me, e përshëndes Malcin. Shpresoj se jeni mirë, e ka kaloni mirë. Përshëndetje motra Alisa. Alis, nëse ka mundësi e shpërndon pak. Edhe na përshëndesim Malcin e Bojanovcit. Sa vetë ndaq me shpërndon, shpërndon, ndaq që unë vetëm ju mhije me sqaru një rast me juve këtu. Kështu që besoj se do të mbledhëm pak a shumë, që dhe sonte kom lojnë edhe mas 6 javëve që kom thy gishtin. Në ora 6 i kemi takimin, në ora 8 të loja. Besoj se do t'ju ndihmoj diçka. Ani, ani, faleminderit sa fet shumë. Ade vlazen, ju lusë gjithë t'a shpëndoni ka pak, kështu që do t'i sqarojmë disa gjona që me të vërtit që na ka ndodhur në shoqatën tonë, është një tëmerr, një tëmerr shumë i madh për arsye se një fjalë vjetër thotë që besnik bën apo bes kuj më si nxan. O, përshëndetje Agron Selmoni, e mirë se na erdhe. Pra, besnik bën apo bes kuj më si nxan, kjo është ana herët, kështu që neve në kohën e fundit e keni vërejtë edhe ju, që na prej mojt apo në barimit të prillit nuk kemi hisi shoqat me kërku ndihma për arsye se projektet tona nuk ishin të përfunduar, kështu na si shoqat pra nuk dalim me kërku ndihma pa i kryer edhe projektet. O alekum selam fëmi Gjakova, mirë se na erdhët vllai dashur. Ade vllazën, ju lut gjithë ta shpëndani ka pak. Shpëndani vllazën. Kështu që na pra bravo Alis motër. Kështu e Ale shpërndaje daj edhe ti. Mirë se na erdhe. Kështu që na pa i përfundu projektet, na nuk kemi marrë projekte tjera. Kështu që unë do ta sqaroj me juve që më të vërtet është edhe të merr se çka ka ndodhur pra në shoqatën tonë. Pra na kemi dëshirë me qenë transparentë, nuk kemi dëshirë që na me qenë do më thonë kesh përdërus të juvit, mirë po duhet çdo gjë që të sqarohet me juve së bashku dhe vendimi do ta bëjmë me juve së bashku. O, përshëndetje Barton, të lutem e shpërndon edhe ti Barton Lavi jam. Shpërndoje. Kështu që mirë nuk është. Falenderoj fëmi Gjakova, respekt Lavi jam. Respekt dhe për tyje që e shpërndave. Kështu që kemi ardhë me një citat jo të mirë, jo të lakmushme, për shkak të skamnorëve vllazën që tani është edhe sezona. Përshëndetje Barton, respekt dhe për ty, shpërndaj lot çkame. Kështu që na me tonë vërtetin i kemi morë dhe në qafë edhe skamnorët, i kemi morë në qafë një familje, e cila me të vërtet përshëndetje më të servete, një familje shumë gjendje kritike. Vetëm shpëndon e vlasen. O, përshëndetje i nderuar, mirë se na erdhe. Përshëndetje, përshëndetje në Fatika, përshëndetje për këtë pranesh me të. Mirë se na erdhe i nderuar. A je mirë? Mirë, për e gjeta. Familjen vetë. Këtë mirë numër, të qaj ki punë, qa po bëna, qa po bëna. Valoj, që se erdha për i punës, e burë me tonë vërtetën, sëtë pramise 20 herë. Përshëndetje motër Majlinda, ale respekt dhe për juve. Me thonë vërtet në përmi, e kom më ka bo kryp që ka që për një skamnorit, nëse të kujtohet që ki kontribut ti me shok tu 400 franga. Për shpinë cërmjan që o djegë. Kështo që shpia ka pas më përfondu e fond korikit, a i mjeshtë vishë ja ka njëse ka qitë loqen edhe tash nuk ne e plogari.
nuk ka qef, as, përshëndetje motër së reja, mirë se në erdha, shpërndaje motër, pa tjetër. Kështu që na 3-4 ka qenë dhe baci u këtë shpia tine, i kena shkrujt, i kena shtin grup, edhe ka thonë që me 5 me 8 do gjithë do të profundan. Ta është problemi është që ajo familje nuk ka ku me najtë, është sezona dimërurë që ka afrohet, mi është i kur farë logarie, po në rrënë jë sëtë jë njësër. Jësh koj njësër, jësh koj sëtë, jena jetë na gjinoj Zotit me ta s'kam nërë atje. Përshëndetje, Bartan, falë, sa të fatë. Po, po, nuk ka problem. Kështu që unë e pata dëshirë me publikin, që na jem transparent, kem dëshirë para publikit, me të rëgu këtë rrës, a i shonët nuk ka me 5 metë me profundue. Shtepia në Cërmjan, vlazën dhe motra, ka qenë për 5.000 euro me profundue. Kurse, paret jenë mbledhë totale, do më thonë mjeshtri ka omor 4.100 euro. Kena pas edhe 900 euro mja dhonë mjeshtri. Kurse kena pas një kontribus që ka hek kontribimin e vetë, me 250 euro dhe me 200 franga. Do më thonë aty që i bini 400 e dishka euro, që i ka tërhek a i vlavë që s'pa dëshirë me kontribu në shëqatën tunë, po nëse mo ato do t'i kishin bëllu edhe na vetë. Rasi tjetër ka qenë në brekas ku stafi i jun, që shtëpia ka qenë për 12.000 euro për më kry, stafi i jun, vetëm stafi, kryesia stafit, i ka të bu 9.000 euro dhe 9.000 euro ja këna dhonë mjeshtrit. Atje vetëm u hi e ka qitë plakën e parë, i ka që zita dhe dikun, edhe kalon punin që 5 mujtë ditë pa prej punë me dorë atë. Ta është i punë këmë të shirë... Po du me dhejtë dhe qka... Kur ju bane të shashovat... Përshëndetje gani vlov janë. Përshëndetje gani palok shë. Shëndone vlovën ju lutëm. Kur ju bane se shashovat... Një kontratë me mjeshtër. Po. 25 euro ju kushtan notari. Në momentin që notarizohet ajo, automatikisht të ki drejtën me i bongë dhe padijë. Nëse keni bongë në tavolinë, do të me i me burra, të thoi një fjallë popullore, me këtë kërë kua punë, nga që që punë. Po, po, pa tjetë që na me ta do me thonë, pare të njës të gjallë që ja kanë dhonë pare 13.100 euro ati, një e dyta. Une kom reagu të ambasada Zvistroni në Prishtinë, ja kemi dhonë shancën edhe herë atine. O shku i ditë dhe në ora 2 ka pënu dhe u ikë. U ikë? Pa? Me në tërë vlatë të kisha lutë për hirtë zotit, në lajfin tim mësë shkruj këse komente, po unë ju mikë të me saru një rast vlavë jam, edhe kemi pa kujdes në lajfin tim nuk më të shkru. Nuk ka lidhe aty, nuk kom qefë në këtu, unë i kom halët e mija, shëqata jo në kemë disa probleme, nuk kom qefë të më mirë me këtu sene. Edhe nuk besej si jeti me në tërë, po nësë të kusht tjetër, nuk është mirë. Edhe, unë e kom thirë dhe konzulatën e Zvicës, i kom shkru për mes e-mailit, e-mailin e kom këto, na mundëm ato, përshëndetje toni mirë se në erë dhe policisë, se unë i kom dalu së kam njërë djerë që ta është dy familje pashku në polici. Na kemi, policia është informume, vetëm presin që dikush me shkue prej skanorve të dy familje, që mu anku edhe ato, aj duhet me dhonë përgjësi për këtë rast. Ta është nuk po di shka me bo me ta, ta është unë njëmi juve këto vlazen, ju që keni kontribu këtu, do me thonë, janë një 2.100 euro që keni kontribu, ju kontribust, kurse pare tjere ka dhënë stafi ju në për Cërmjan, kurse për shtepi që unë brekas 9.000 euro ka dhënë stafi ju në. Ta shë këto është, unë e vishë puna kontribusve, a jësë dje njësër, jësë këj që tjo, jësë këj mas baromit, jësë mas Ramazanit, do me thonë shku në 5 mujtë dit, ajo familje tani, i ndonë rrugë, o dhlo, s'kanë ku me najtë. Banesën ja ka pagu njoni për 2 mujtë ditë, më parë për banesën nuk kanë, edhe ka me shkue, ka me thuj qafën ata.
ka me shkue. Aty është problemi krejt. Nëse mo plaki shoqates ka shku sot, kum fol pra me to, ka shku sot dhe ka me shku të shpia me emër të Allahit atine, edhe ka mu mirë vesh me to. Nëse nuk e përgjigjit edhe plakit shoqates, atë eshi na, do na mihi me polici, edhe do ta shofim ato. Ja, ja, policia, shteti ashtë, ma there fatë. Po. Shteti ashtë, policia ashtë, janë, dhe me thonë, na kena shtetë, na i na Kosova ashtë republikë. Na kena shtetë, paska në të qibur në... Gane, vlo, unë i hina, se shoqata ju na kemë dëshirë me qenë transparent. Nëse më shumica për një, parët i ka më 13.100 euro. Projekti që ka pasë Sermian më kry për 5.000 euro. I ka më 4.100 euro. A i njëti mjeshtër ashtë ta? I njëti mjeshtër. Kurse parët që ka në brekat që ka pasë shpia për 12.000 euro, nëse më shtrajtu materiali këtu, ato është plëtsishë kuptoj, që i kom thonë edhe na, që jesën për i gjepi ta pet, që vetëm e vetëm mos me hiti minus. 9.000 euro i ka mora ty, do me thonë që vetëm staf ju një ka dhonë 9.000 euro. Pa dollë lajf me kërku as kur gjohesh. Kurse unë lajf jem dollë për shpi që ke djek në Cermjan, a që më bledhe... Që ka shkru që ai mentori, cëllë mentor ke ai? Lebre, sa fetë mos mire me ta, ku shkete, ke heqë... Po du me ditë kërë ke që ai, që ka mundësi. Po, mentor buzulli ke, po nuk është ai 100%. Aja, shtaj se unë në përshos, se e ka më ka bo blok mu. Nuk besoj që o konë, ajti të kushe ke e përdur Facebook-ën e tine. Shaban, Mehmeti, po vlov jam, na kena pas rasin me të 2-3 projekte në ka krye shumë bukur. E kena pas projektin që kena krye në Bardhaniq, e ka krye shumë, pa probleme, pa ku gjuheq, edhe e fitu në pisimin taj. Po, gjimi minë hem vlo, jem krejt dëshmitar, unë jem dëshmitar që ja këmë dhëmë parët, o vlo. Unë në ku jem konë ati ja këmë dhëmë parët, o bati u, është kryetori djegës në Gjakov, Gjaviti është. Jena dëshmitar të na, atë, na nuk mundem, jem njerës që jem gjallë që ja kemi dhëmë parët. Atë është problemi krejta. Përshëndetje fitim u ka mirë se në erdhe vlo. Sa fetë, unë për këtë arsy, na si shoqat kemë dëshirë me seru me juve, që na kanë dodhë neve si shoqat, për këtë arsy s'kemi hi as life me hi me kërku, se na pa përfundu projekte, nuk morim projekte tjera. Betem t'jeni ndioni jo. Apo këptan, t'asht t'i shka pëthu një, shfa me ndimi keni jo. Paret i ka morë mjeshtri. Nëse ju i kërkoni paret pra masri fatika kredve, me prej paret mija, ku mja këthu juve kredve, edhe nuk ka problem. Ama paret i ka morë mjeshtri 4.100 euro. O, gani palosh, o vlov jam, parët jem nasi dëshmitar, unë jem dëshmitar që ja kom dhonë, o bati u, Gjaviti, që ja kemi dhonë 13.100 euro atine. Unë nuk mund me dollë para juve, këto mi o rajt juve që se kena dhonë 13.100 euro. Kjo është krejta. Nuk dije, shka me bo vlazen, mu ka mjekesh për atine, se deri do me thonë, dhe në projekte, i ka kry projekte që mirë, pa fjallë, pa të lashe, kurse këto dy projekte, neve na mund qaf, je ka shef një dhe vetë që shu ka vje situata, ta shdini është, ku kanë me shkue, ku kanë me shkue ajo motra me 5.000, ajo motra tjetër me 4.000? Unë e kam në këshilë. Po, vlo. Po, të një majri se të me t'jam këshila, po. Jo, gjdo këshilë nuk ka lidhë si e majri. Po, në marrë gjdo këshilë gjdo njënit. Unë të kisha thonë majzë pare, të më kujdes për atë familje, cëllën janë pas të ehë, që mësë me zonë dimni në ftaftë të konë më jashtë, me bo gjitha shka që ka mundës që ato, e sa për neve që ti kena që pare, une, Gani Balo, ushe e Imri Beqiri, Arjanit, Kologlitë, sa kejtë, na ti kena që ti për me të një muhe, së ti kena që për më në thëjë, të majtë pare dush me rahatuhe që ata, minjen, familjen, e tanë që me këshirë, me burra, me shtete, me legje, me kreta, sa ma shpejt, me i dalë,
zëtë këtë i punë edhe me kry shpijin sa ashtë e mundshme sa ma shpejt, për shkak që nuk duhet me u marë masa, sepse këtë në Kosovë janë mishtë të krejtë që shto, po duhet me marë mësim edhe të tjetër herë, një kontratë, edhe mos me ja parët këtë të rëqë, në të plakë me ja për një sasi të shumë, mos dhe me thonë, një të zhjerë. O, Safet, krejtë i këna bo që shtu, gjdo projekt pasha Allah që shtu këna bo. Po që tash në në jo mu prish kamioni, du në me nërejqë, jo këto mu sle një mëna kështu. Kamioni ku që ndërjeqët, përshëndetje me gale, përshëndetje se... Përshëndetje se mi, ju përshëndesim gjithë lasën dhe motra, kërkoj falë si s'pëdu me e pengu Safetin, ka po full. Ashtë këtë sene që ka ndodhen, unë nuk muj me të lëru një hajni këtë bongët, se kërqish vjedhen ata që ka shkrytën më herët, të? Alloj që i blef Shaban Mimeti, vla, valoj pasha Alloj, veç më zvet, vla, zë mu kam vjetë gjina për ese familje, se s'ka mo pasha të madhin zët. Me ilon me 5.000 rrugave, krejt thmija prosht, dëvëgjën, deshe doth. A desh kam tha vlazen? Si ju pat kol shvija, tha mirë bëtha pa ta kulmi në oba që rajfat. Jim kon nërkullëm, jim kon dhe ke nërkullëm. Për na ja hekim kulmi, ja hekim ato drasat, ja që të mploqen, ja shtu me dhe një dhomë, ja, ja kem të akry punën shumë mirë, po shka i ndodhe i mjeshtrit. Unë e koptoj që i pat vdik vlavi, i pat vdik dhe dikush tjetër, ken me koronë. Ama jo 5 muj ditë, bre vlazë, 5 muj ditë jo. Kjo është problemi, 5 muj ditë, jo së dje njëse për shkujnë. Mu kam vje keqë vlazën dhe motra, që me të vërtit për asaj familjës që bashkë zemë në kam thërë, se mas pojë që s'dojnë zemë, që shmë doket, mu me ndodhë kërë rast. Unë jëmë hi për hirë të zotit, hi në këqyën e vidjet, u konë 40 gradë, më shkëshin njërë zva, do vlazën, vetëm të lypë për atë familje. A se në traton kë, kjo është e pabesushme. Une do të marë masa ligjore ndaj atine, që aj ka me kru kryteve. Që une kom incizimin, që aj nga ka thonë vetë, ku i nga pun grupë, në stafin e shoqatës, tha me 15 tetor përfundon. Po ja ka të pru vlazën, o ka lumë. Po në fatë, këta sene nuk banë me i bo publike, për dere sa ti duhesh në fund të fundit për me dalë transparentë, se unë gjithmonë unë e lëftoj transparentën, ti e din shumë mirë. Po. Po, këta që dhe toni për shkru me dhonë këtash më herët, ti tash nëse si ki renet, në apet dalë me ndihim, ke qka jemi të tu. O, gani paloshi, shdo kritike pranoj, o vlov jam, se po e betona, ato pare, që e kini dërgu jo, pasha të madhin zët, krejt njështri ka 13.100 euro, kurse, 900 euro që i nkonë për projekt Cermjan, e kena një kontribu si ka tërhek disa parë ju e njëf një, është një njëfën për publikin, edhe ato do me thonë që do t'i bojmë edhe ato 900 euro, fjalla akon nese kryet Cermjani, 5.000 euro, 12.000 euro kënë shpija në brekatës. Aty e përët problemi, aty e konë, nuk o dishka që na krejt parët i kena dërgu poshtë, a i ka pas parë për material, për gjitha i ka pas. A i me vlerësu dhe që tasha si ka shti asë në brekatës, asë tu si ka shti 2-3 euro material, o vlazën. A që ti e më kuptu shumë. Dhe që rrësë, fetë më banat. Ndërhi pak që ti ashtë me tash me herët, besoj që dhe pasigani edhe krejt njerët, to kam më vlerësu këtë fjallën teme cilën për flasë. Se këtë që tash me herët, unë gjithmonë jam koni njeri që këmë kërku transparencë nga se cili organizacion që u bo më përloj, va? Ma bën halal sa pet, o gani palosh, o pasha të modhin zët, të athirë, të omorë me të mirë, jo shkoj njësë, jo shkoj mas njësë, jo shkoj mas një jave. Burë, sët, premisi, zët telefona, a me punu une, a mu mirë une me skanur, o vlazëm. O arben sa i të përshëndetje. Na kena prit, na i kena dhonë 100 shansë ati burë, që 5 mujtë ditë, o gani paloshin, nuk është hera parë, po i kena dhonë 3.100.000 shansë. Unë e shpresoj se do ta kem dikon stafi tu, edhe do të na ky që do ta vërtetën fjalën time. Mirë, unë s'po du mi ky që s'kam nor tu. Jo, ja, s'ka nevojë ti mi ky s'kam nor, të ngjom ti mu. Na ti të besoj na dhe të përkrahemi. Po, problemi që ka është, ti e dinë edhe një herë që tri herë për ta ripërsëris.
Une janë për mësë që me pas transparentës, edhe më konën gjithë shka, ti më konën me dalë me faqet bardhë. Qish dhe me faqet bardhë? Ti sa ma shpejt që ashtë e mundshme ato familjarë që ka janë kitë ftoft me ishti mrena dhe. Në rrasë që ti nuk mundsh me më rritë të mja pagu banesën, sot. Na do të më lidhë një prapë të zbashku, edhe do t'ja u paguim banesën se familjë. Alloj që probleft, sa fe vlavja. Edhe sa ti e merë një iniciativë zbashku me policinë e Kosovës, edhe. Gani, me ko me seru, o vlavja, më në spodi, unë me mjeshti së ka më këtë përgjegjen, se burri lidhet për fjallë, o vlavja, nuk lidhet për huni. Unë s'pëdi që shë. Po thëtë Gania, unë me ndoj me mshel lajfin dhe mu seru njëherë me ta. Pritë se datë, se nuk ka shku me njësë informë. Jo, se datë, si umhi me lypë, pasha Allah, në Allah që përblef të vlavja, nuk umhi, umhi mu seru e që shë përja bojmë kësaj punë, mi juve. Qka po thunë ju me bojmë? Unë po të thamë kështu me bojmë, fati, po le Gania që ka shku mu se le zakomentet është. Hajtë, okej. Ti... Unë e flasë edhe për Ganijën edhe Ganija fletë për mu. Okay. Edhe Ganija ka të njëtën qëllime dhe të njëtën moto, të njëtën... Të njëtën sen, besoj që Ganija edhe vetë e vlerëson që ka po duhet në ti më të thamë. Problemi që ka është, gjdo njëri që ka gabon edhe mashtron. Mjështet kanë mashtru. Po, okej. Okay. A kanë mashtru mjështet po. Automatikisht. Automatikisht i duhesh sa ma shpejt familjen prioriteti i parë, familjen me rehatu, fëmijën mos me i lonë ftoft. E qënë krijetarin e shoqatës i cili është në Gjakovë e banë një padinë polici. Mirët një raport i policikës. Të s'ki shka hendë live për deri sa nuk e kiti definitivin e palës e cila i ka marrë paret edhe asë nuk thot që ti e pe paret për mrapa, asë që shkoj e kry punën, po këpëtan? Që ashtë unë? Po, të ashtë i këtu mund me hi live në ashtë anë e se shkon njeri janis punës, atë avesh ke hi live edhe ti bjen poshtë, dhe më thonë me fjallë të tuba. Po. Ty duhesh me shkuz që shtrin të anë të angles step by step. Shka duhesh me bo, automatikisht, e rahaton familjen, jo blenë do hash me hongë me pi, për dere sa t'ju bohë shpija hasë. Tash, shkon familjaris, bashku me kryetarin e shoqatës, edhe mlibëm të shimtarët, që i kina jopë 13.100 euro, atë i formulohet një raport policijës, që atë raportin e kisi lejtë dëshmi para safetet e para ganinjës e para krejt njerëzve. O kry, la. Edhe të me thonën që na të falë zotit, ne kemi shtetin Kosovë, na i besoj na anën a ipe, unë nuk i vjetë paret, së në s'kam punë në pare, po të i të rrë zotit, se e di kështë... Vlazen, një lëse dhe i herë për hirtë zotit, lemi që jëmë nërvas për veti, amoni ju kështë. Ata ti, jetë ti ata, të kehime e më në falë, të më të më drejtë. Një lëse për hirtë zotit, jëmë nërvas, u kam dhimin e familje, mos sepni komente pa lidhë i lutëm. Edhe mos ma ofendoni, mos afiurin të që e kom, për ty që penoli livin krejt a bura dhe ku që kukuj. Unë jëmë himu konsultu me juve, o vlazen. A nëse dëni me mnimu me fjallë të mira, okej, si ju, penoli livin, ku që kukuj. Hajtë që atina i ka orfu unë i tash, e ke pasaj dhe i rëpës ku që kollet bishti, të të ikse më ka u kufu kollë këtë duja uja. Po lëmë tash, që kjo është prioriteti i parë që ka dush me bërë i fatë edhe me dalë me faqet bërë para opinionit, para diasporës, para këtë shqiptarëve. Okej, okay, ateshe unë e pra do të publikoj së shpejti raportin e policisë. Da. Ateshe edhe unë para juve do t'jemi pasë, përshëndetit drejtan lovja, do t'jemi jo i pasë, se pa përfundu punën nuk e lëmë me emër të zotit. Ato unë do t'a përfundoj atë punë, këtë punë do t'a qedej në fund. A i mjeshtri, unë i pipitu në premes kësaj në live, nëse kushton avokatin 100 mjera, ku me mor avokatin, e qukën e sherit ka më ma poaj.
Po, nuk ka nevojë ti me shkuat në qenë mjarë Arifat. Tu shkon ketë, janë burat i ki dëshimtarë, ti shkon ja zanë derën, me dhe të na ka njerës, që së në kryim puna, kemi njerës të unë që të një mujë në Arifat. Kosova është e vrejë, po a vetë maja për emnin dhe emnin, unë marë kontakt me ta dhe që jemi ku a problemi, ku a thelbi, që ka problemi, na që to jemi, na jemi kështëtarë, i besojnë na njëni tjetërit, na të kena besu ty, edhe prap dhe të besoj da për deri sa ti dhe transparentës, ma mira me dalë që shto, e jo me shku se këtë do shoqata që ti vjellin pare, edhe kur t'ja lepsh transparentësën, thëjnë kush jetë më të dhënë transparentës. O, Fadil, o, vlov jam, në ko që a i ka kry tri projekte të una shumë bukur, në kom shpjet me hu, po vlov jam. Po me nënshu të dy projekte. Nuk ban me po para gjekime këto, ashtë shumë yeah. ketë. Po, jam sa me qka vëllë të basare fati e gutë, nuk po të bom vjenë shumë ketë të po tamë, të duesh gjithmonë me shkue me pas argumente në dohur, që kur të heshtë këto në live. Edhe ma bëna lalë, pasha të modhin zëtë, edhe një ofendim që e sho, ku mi au fut blok. Vetëm edhe një ofendim që e sho që tu që, fjallët në dyta, unë ku mi au fut blok juve. Ato ta dini. Lejë, s'ka në ku mi au fut blok. Jo, jo, blokun, unë zakonisht nuk bëj bloka. Po, qaj se ofendon të, dhe fjallët në dyta, që këtu kena motra, kena nona, kemi njerë sinqert, atë që jemi dytër. Me më tare, fa, të vitë këshëre realitetin, nuk ban të më gutë, ti dush me këshirë maj spari, me full me mjështet, me gjithë në rrugdalje, para se me hitë në donatorë që a kena kontribuat. Më kuptan, ashtë të unë, unë të tashë edhe njëherë, tri herë për tamë. Dhja, po më noshë, në kuptu të ti po ikë mesajë, lejë mesajë të shajnë që ka dojnë. Po, e lecojnë që ka dojnë. Ti duhës familjen me ishtiri fatë mërana. Jo me i lonën familjarë të jashtë. Po, që ata ti duhet më bu? E tani, të ti vje puna për opinion, të kip dëshmijën, që cila dëshmija e argumentan fjallën tonë dhe fjallën e temet, fjallën e këtë kredve donatorëve, shë a këna kontribu për atë familje, që duhet me talën, do më thonën, në bardhë dhe zë, më dëshmu që raporti policor, do të më dëshmu që unë ti dush me shku në policim e thonë kërjetari i shoqatës në Gjakovë që ashtë, na këna më lidhë pare për atë shpi, du me dhonë logaritë e diaspora, urgentisht na duhet një deklarat publike, për me cilën na du me servu për diaspora këta, për na vjen shumë keqë, në ka polis që gëzda me lëshu një vërtetim, në Republikën e Kosovës, në cilin nuk i ka ata se në e verifikojnë, se i kemi në edhe në njërës të tonë, qka i këshirin të punë, ma mirë sekret tjërë, po problemi është që nuk banë më kusë, se në është edhe mirë se ti ka dalë në e punë tjetër. Ma si ka shka të një ditri të jetër e fatë, apo këptanë se ti ka njerë je i goqëm. Se fe, qërë vlovja, fjallë akon herë në fundit ku kemi besidu me mjeshtrin, fjallë akon që me 15 tetorë, e përfundon shpinë Cermjan edhe ja qëtë kulmin shpisë Brekocit. E së data së dlovjame, për 7 dita e s'ka shonca mi kërë këtë punë. Shonca nuk ka. Mu kanë vje keqë, le ata Brekocit, ata jënë strëhum, për shkam jë basa e familjes me 5.000 Cermjan o dlovja. Kush jepë sëtë banesën, si jepë kush banesë me 5.000? Që të jë problemi. Kër janë të ne drifatat atash? Jënë komi një banesë, të ne që të në katonë, ja kanë shu njoni 300 ronga për 3 mujtet. E ta është që një mujtet që kanë najtë aty, do me thonë nuk i ka thonë dush me dalë që unë nuk unë dosh ish me bo mirë. Ku me shku, ku me thuj qafën ata sa vetash? Pej Cermjanit me shku në Gjakov, shë kanë me bo në qytet në Gjakov? Më në fatë zori ashtë shumë madhë që do është më menajtën dhejë, sa të kryet shpilja, për do kohë që nështë adhe jenë Gjakovë, dhe në Prishtinë me shku. O, po, bre vlovë, janë për jenë kam dhimin i ka thmi në vëgjel, edhe i ka 2.000 shumë të smut, 2 vëgjlit, që ata jenë kam dhimin. Po, që ata po thamë edhe onë, arifat, janë të smut të thamë, sa ma shpejtë të tërë.
Ra Ra ato e do stimuloj me hi po laj ndroje te i mëntash për po deri sa ti nuk i do më thonë një argument, një fjallë për fëndimtare të mjështë që të të refatki ka hasë të amaraj shpijet. Ka thonë që ashtu. Jo, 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 s'ka thonë, ato E, s'ka thonë, e nuk kry, pa. e krym, ka thonë, e kry, po, kur e kryn, që fjallë akon fund korrigit më kry, na jena mes të torit, o vlov janë, Jo, kosh gusht i mes nën tori. shtatorit, jenë në Do, torit, se veç e ka thunë, po për në të tori e mi. të torit, anë Jo, korri ka pas me krye, ke kur i ki do datë të ta lindjen, e o burë, kërëti. a, kur i ki datë lindjen ti? Unë e kam me të 11. E, të shë, bro, tetor. Ne këtë që, unë i kësha lutë krejtëve, me kuptu basë në rifatë, se këti në tash, ashtu i djegën sa të po në kujshit vetë, O, heke që të fa mahibin Allahile, mentor bozole të thoi të mahbe mahbija që pazër e kipin. Ajde, heke rifa, që ta muslim profila falsë. Goni Knena, unë sa fetë falemndroj shumë për këto këshilla, na pro për këtë punë, për momentin nuk do të dal live, po do të dal vetëm do t'i postoj faktet, me faktet do të postoj, nëse për këtë familje që do t'a strehojmë, atë që me të vërtet duhet këtë familje, ju me neve së bashku me në animu pak, ama mas poj do t'a kërkoj dikun, ku muna mi strehu vlazen, që është vetë ajo me 5.000 është, Në në që me fatë, mund të ki mistrë. nevoj ti me një atë lajë, përsa për familje me strehu e të shka, e kime në një grupë, të shka i me shokë, e krimi, ata nuk kanë shtë punë e mola, ja veç kërjesori ati banë e zgjidhin e 13.100 euro. Po, o kry Për puna, atë pra lajë, vetëm, vlazim vetëm tjem të kjartë me juve publikin, do me thonë 2.100 euro jenë ndjedhë për Cermian, kurse 2.900 i ka dhonë stafi jonë. Që do më thonë 5.000 euro ka qenë shpia për me përfundue, do më thonë i ka pas muret, po kënë djekë, na kena qitë ploqen, e kena shtu edhe një dhomë, edhe kena pas mi a përfundu për 5.000 euro. Kurse projekti tjetër, që është në brekos për 12.000 euro, 9.000 euro i ka pas stafi jonë. Stafi jonë, do më thonë kryesia stafit, edhe kemi thonë që ku të vazhdojnë, dalim derin kolëm, atë që me dalim i kërku dhe 3.000 euro për me përfunduar shtepi, mirë po që nuk e mojshme. Kështu që mos harroni. Unë jam gjendje, sikur ja kum kthy atine ofër 260 euro dhe 200 franga. Unë e di që nuk du njerëzin e juve më ja kesh përdor. Po mua prapë po thon prej xhepit tam ja u kthy kret kontribuze edhe 1600 franga që janë, O, që alet mua mi drejtu, përshëndetje. edhe ato mua mi kthy para të problemi hiç. Kështu që unë do të orientohem që ta strohej këtë Shemi sa familje. grepe, sa thëtë Kosovë është humanist me vepra dhe nuk i dëron pa drejtësit. E dinë bresen. Po këshyre ata njerës të pa drejtë hinë shkruin të sem. Po s'ka Dhe del pre sa fet, mos mirë me komente vllav jam, jo, jetë po mirë e pjena, patet. po du mi thonë se ata po thënë ti po mirës me mu. Kurse vetë hinë postojnë, Po unë apet nuk mire se ja ku mjo fjallën disa shokëve të mi që nuk pjena me si që. Për deri sa ata e kanë limitin sonte, në ora 11. E ma sonte e kina darësëm, jo stojnë a kejtë vendarësëm. Kina me pa film. Su që pjallojnë kohës. Unë E kisha thonë, të na thojnë pa hongër huder, era nuk djemë. ta qashtë. A këtën ajo, unë kom pas për këtë të arsye dhe hina live me sjaru këtë ras me juve, që janë ka ndodhë në shoqatës tonë, edhe juve që keni kontribu vlazen. Nuk o Po, e diçka ka që... lekit më abet më Allah i le thëndra tem, ka zëmë qaj ki punta të kashno shgishti. Valoj, pasha zote, sonë të jem loja, mas 6 jave. A, inshallah, ja, në i galë, të kemi. Jo, ma Kejt një bu që... vetat e përbozi ishë të razdekë shë më rëbohet. Na, po, sa fejtë kone ka këshu loje, na. Hajme, me detaj. Hajnë atë më bërë këshë rëzikë. Sa fejtë tash morë me këshu lojen, hajtë dhe sonë të jem formë, po vakim dhe të rënje e me lytë një pjesë. Po të shofim tash.
Kush do më ardh, byrëm, lazen, e loj. Lezoma që ta për fale dhe vajin, unë e kam një vrejtje të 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 një ditë sa fërë dhe ke fëndoj ka thonë zemë ma gjupi, për di e mirë të me neve s'ki qka me fol, as më piq emisionet tona për deri sa ti nuk po fëndon, prapë edhe hem me ma gjop lajnë. Edhe për më vjen keq, për i kesh prej të këshia. Une nuk i tha ma gjop krejtve, po kura një njëri ma gjop, pa ja ma gjop. Një njëri që ja politikan. O, Fadil, më falë, vish ma bën halal. O, Fadil, ma gjop nuk ka, o, vlavja, ma gjop e bën njëri vetë vetën. Vetë të jem kuptu shumë këtu. Aja ma gjop edhe më pëthan publikisht, Gzim Gashi, ashtë një politikani cili ban shpifje, rranë për kitë njerës, që me bu manipulime dhe vota për vitë. Ata dhe të apostoj, unë e kisë lillë, sot, kisë me dhe të apostoj në përvjetët të sociale, edhe dhe të tregoj historinë e ti, që që ka lonë në pare, qeveria Kosovës, Atinave, në Pardanosh Ademit e Odove, për një marë pare a shkallive, edhe asë një pare se ka lonë kërkon. Qysh e ka tratu partinë e vetë, dhe qatë e vetë e ka shku. Unë e ma gjopë, i tha Matina edhe në kohë të shqiptarë që i banë dhe shka kërë, ta ma gjopë këka. So që une nuk mujë, mi thonën që për shemë dritën një cufi që të që për shkru në ka një herë, shperë që thamë ti i gabel, ma gjopë. Po, ta është na fjalla fise, a mo të kush ashtë ashkali, ashtë egyptian, ashtë rom, a ko në ko atë, që me thonë atë identitetin e vetë. E fjalla ma gjopë në gjithmonë këna shari, fatika. A, që shto? Po, valoj, të... Smis veti ka thonë qiptari, qërë o vlazen. Po. Ju kisha lutë për hirë të zotë, krejt një jim, pasha Allahi. Vetë që se... Jo, po, ja, Safet, aj se bo veprat këshia, për mu është ma gjopë e gabel e shka dush. A u këtën e. Aj se bo vepra të shia, nuk ka këtu shka me diskutua. Po një njëri që bo vepra të mira për murë, në ufë 100.000 vjetë, o vlozën. Nuk jem tu. Ja, shpejtem, unë ma gjopi tham atynës që vjedhën që bëjnë kesh përdërime, që manipulim. O, i me prisha, o zotit që përblift, o vlovë jam, fajnë që po me kurajo, se pasha zotën, drejt me tonë, matë në krysi kom, se më ka thire e s'kam nore sëtë pra mi 15 herë, besoni që dy durët më kanë putë, më isha me përnu o vlazen, se që që a dojë në zemë, që shmë do këtë mu me më dojë të kjo punë. E nasi shu qatë, ja këna bo këta unë. Që a shkru në dritë të u lyshë. Unë jam për shali edhe ma gjopë, se unë e hi që vraforëzë. O, me në të pëzollë, rifatika si tu të kuj vetëm ati të nërë, të ati kofshin falë. A e kam rëvesh. Edhe qaj se folë kesh për mua, ka për vleti, se rifatika kujt keqen, bon, si a ka kur. Mujsha mi një muj, kom një mu, mos mujsha si kom një mu. Edhe Rifat Kika, kurbana nuk ka blehe, që tu ka shkru. Kurbana s'ka blehe, po një kom qupat, njësi kam blehe kurbana. Edhe unë s'ku vjetë kurbana vlazën, a moni ka, mos ma vesh një këthonë. Bile me më vapru dikush në Zvicin e një, e kisha pjek me Safetin e një, ishim dalë, që tu në mala, ki po Safet. Edhe për me përgjit, valoj akomonin, po Safetin, dhe shtoja. Po me ndojë ty pas ka bloku që në përqenë. Po, ka bloku se ju ka kallë bishti tash. Ju ka kallë bishti, a ke pas e vrepër ku t'i kallë bishti, ta t'ikën se u kallë këtë dojën uja. Unë me krejtë, o me ndojë me ty e me krejtë pasha zotën, besën vlovë jam. Unë këmë qefë... Ja, atër e pak me ta të në bërë. Je, në gëkë nëjna, unë këmë qefë me posë meqë, jarona, shukë, unë zdu me posë hazma, o vlazen. Ja, ja, me hajna të smunës me bunë. Jo, me hajna, jo, se hajnit bën hajne, kam rëvesh. Tamam, puna, në përzesh punë me hajna, vesh e me e marë bajzbollën, edhe ve kom me durë, sot mi sot të baj. Ha, problem jeti, ja. Pa, shat lumin, zëtë, që shka hajnin e dëna zëtë, herë dhe kërda. Pa, dhe pja tullë, rëfat. Kushe që kërë e më gashtë që nuk për në gjëkit la? O, janë, këtë kanë një këta farë njërës të vetë, që ka i pagu me pare, i ka atë farë stafin që i ju qënë pare.
njerëzve që Ja, me ma bo. nuk besoj. Valoj, Pa. qëre, tash ti, une, sa, tash po folje, ma devi sa mu e dije. O Fadel, o Fadel, nuk tha shqiptarët, apo ma gjopta, apo shkalit. Sa fet, Kosova, ki re gjekë, se me kenalin të rajnë, po ki apetu lip ndima. O lipin që të këta janë, të janë të rëzikshëm. Alena, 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 po thot apo ndel fare. O oh, hiç një motra jeme, mos mos shteni këtu ka cafytë me kësi. Sa feta po vjen son ta ju. Edhe kallxom shko me datën 11. A ke shtyje? Ma kanë leta. Çka? Ma kanë anulue ditëlindjen për shkak se jam më karo koronare. Jam i zalu, ku bo vetë zalim. Po, da da lov për shëndetje me imër kaf mërës, da të Allah e të rujtë dhe që mirë se jërë. Unë e pjo tham dhe pjo baj ftesë publike, këta njerëzve. Jo, rifati se në lidhë mentorin ka mirë, ku të jam unë ka mirë. Ata le të haranë. Edhe nuk mundet me pyetë rifatin ajna për deri sa i kanë vjedh 720.000 euro edhe s'kanë qitë kur transparent. Masja i ka hipu për shkruun, për më qiku të qurri, bre. O, pika e rok. Jo, se po ma... Po, mentori e ka sonë të natën e funit, të dhe një humlon besën të sa njërë, me do që asë jam mirë me ta, së kumë fora, së kumë hilë lajvë, asë jam përmen kur një jetë. Po, si të koftë, mas sonë do të kena darësën, do të lëshohën vetë dhe do t'i shifni ju mentori si i fin ashkalit, si i fin egyptiant, si i fin njerës e vetë, si i fin njerës komuniteteve në ndryshëm, kështu që prealojmë kohës, sonë të nora dëmër e del bomba, është pregadit një pite e madhe, edhe e vetë duhet me di që ka folën, sonat janë tatina, jëtë minjat, O, të kam dhe sa fjeti se e kom komandant Baqurin e kom këtu. Ha? Si s'njeva sa fjeti. A kom më zime me kytë komandant Baqurin? Po nëse dikush ja dërgën ftesën tu, po kishe kisha kytë, se jo, pritja, ja nuk e kom këtu bëva ki. O, Elves, përshëndetje, lutë shkeme. O, e ku me thirë, ma përshëndetje, Elves Halim. E, unë e penali këtë live vlazëm, se s'po du me pos ka ca fytja s'ko gjëre, që në ju falendoj gjithë dhe juve, pra... Pa e nga kështë kare fa, se unë e kërgja pregna, ku t'jam unë e live, kështë halutën, kur hajna mos ja jep kamerën, se hajna tash du t'me dalë para opinionit, na do t'in zirëmi, kismet me istë Allahit. Aha. Ma se këtu kanë një po shkruin, se nuk pisha që po shkruin. Po hajnë të një ka shkruin që një me shpet. O, bura, unë jëmë hi këtu për halët një, a moni e këtë nuk jëmë hi nuk të më shajtë më kërkonin, asë me fëmë nuk kërkonin. Kipi halët e këtë të zovë, unë... atë preja familjen, edhe për thanë për sotit, aj që e kom mizën mas veshi, Allah me det, haj me det, që kom jë gjitë. Allah, Allah, për e një më halë. E saj për une... këtë juve që jini... Vetë pa veç pa kërë i fatë që kërkoj falje dove që jeni prek me fjallën ma gjop. Po, mune ju kërkoj falje sa këtu e në qijel. Po, nuk ka kur një farë dhe më thonë racizmi, se unë kam flet pagesa që të t'ju kom një mua shkalive e egyptianve që janë të shmajnë shumë e njëri. Pa në danë, se ata e flasin gjuhën si temën. A më një individ, të qifti për shembull i mentor Goshit, edhe i mentor Buzullit, e i shumë të njerëzve, këta janë ma gjupë edhe hojnë. Edhe, drejton, nësi e këtu, që e aftesën bre atine detinë, se su ka din që jëmë live, komandant Maqorit, të lutëm, ta kyqet ato pak që u kam thirë që zdi saherë. Unë i kam respekt për krejt, se mu më ma prej gishtin, edhe Rifat Kikës, edhe
Da do slove dhe herës banushit ose me Zagrebe gjakna del. Po e flasë me të njëtë në gjumë. Qka ju manipuloni dhe edhe shkruni, këto unë e pes parës jam. Kështu që ta sene duni me analizu, kur të ta më në dikoni, ja, jam në vërtet. E kom tu, bajramike, pasha Allahin, një për të thëmë që kjo është Safet Kosova, që është dakëtë në temin, jo veç kjo, po krejtë që është një atine, kanë përkra. Kanë përkra. Unë e për, unë e për folit të unë, o vlovja, unë e për folit të unë, të lutëm, shaki kontributit e ka, musu kam interesën kjo punë. Po unë e prej Safet Kosovës, prej anojt dhe i tash, mas pak të i kom 3.000-4.000 eurë të marne, do në thonë për Safetit dhe shokët Safetit, vetëm të jem kuptu shumë këtë vlazën. E, unë nuk mund atë ashti me largu këtë njëri për shamull, që unë këmë thonë gjithmonë këmë qefë me gjithkonë dhe më konë njërë. Unë zdu me pas hazma, unë zdu me pas vetëm shokët dhe jarana, meq dhe shamirë. Unë këmë ka një paloshin që nuk nalet, drejtoni që nuk nalet, Alel Betulli nuk nalet, e kem atë tjetin, i kem Flamur Biben që nuk nalet, i kem na shumë tjetë që nuk nalet, kontribuojnë vlazën. O, kështë është ka shku në sejme. Jo, si diva. E, erdhë komandant Maqori. E, Bacelmi, që ta shta që i kamerën të tyje? Pa, sejme e shkruun, të kur bëjsha probleme, kur bëjsha probleme dhe më thëjshin ma gjop. Mos të ofendoni për kjo është vesh një shpreje. Normal që po. Sa dim, sa fetë le dhe komentin të më banë halal, sa dim të kajtë. E, Safet, unë do të kyqi komandantin. Po, po, komandantin, ta shkurët nga pasare fat, mështë jetë bosh Fadil Dukajzini, të të falem delit shumë Safet, për mik, për mirë koptim, valla jemi vlezër gjithë dhe kryesat të zotit, për ata me kam bet hatri se zdoj me pas ofendimi, falem në për mirë koptim. Ofendim kur s'ki me pas të si nacionalitet, apo në ras që ti him, edhe kësh përdojnë, parën apo njërësën e dikunja, që ka ta jep dikushi, vëllohi, një ma gjopë. Edhe hajnë, edhe primitiv. Unë të kuptoj të një, kështu që ata që ka janë njërës, të mirë. Për shëndetin e shmi, motër. Pra, kam shok ashkali, kam shok e gjepjan, kam shok katalik, kam shok dervesh, që vlerifati që 5 hera gjarë do me mvesh. Po, bëshe, vla me she, po, dërvesh kemë u bon. Normal. Po, normal. Që, une nuk jam asë njëri që ka kam dëshka kundra ti dhe une për kundra zë jam njëri që ka i respektoj dhe i përkrahoj dhe i në pikën e fu. Une du me thëmë vetëm dëshka... Me shtiti dhe të në fatim të ka gjinë me këdim gashën, se ti si e politikan nuk je rëndë. Edhe po dalë mamë njërë se më si aprishë e lojme në basë të fatë. Jo, jo, për rëqit të, për du me thonë që Safet Kosova, pasha lojnë është kontribus, Safet Kosova ka dëshirë vetëm e hecë mirë. Vesh me dalë me faktë, Safet Kosova se ngutë kërkonin o vla. Kur një? Nuk ka nevoj me ngutë kërkonin. Une, për vetë, une falem të rejtë Safet Kosova në shokët e ti që kontribuin, jo vishë të une që e cekë dhe vetë që kontribuin gjithka, gjithka, kë ka dëshirë lojnë vetëm me faktë. Vete me fakte, po që tjetë. Që ka shpari, ko ma që ka që kumë që uqate, mësë me jetë mu tja jetë opinionit, të në gjatë jetëa. Po, shëtë kam mësim, shëtë kam mujë një mëjë. Në kemë nevojnë a me dhonë Safetit, në raportin të në qesim faqet të në Facebookit që i tërgojnë publikit, sa parin marë dhe sa parin dalë. E ku që kërkuj, o vlazen, të tash une, si kur, e Bacelmi, ma dërkon kamerën, se ki dëshirë mund kysë, ma ba Allah lëshe a life, edhe nuk mujta me kopë telefonin. Edhe me plesë në kryel me mëmi. Por në rrishë e mësja pra në kamerë. Po, bon, keni me ngu për bje zotit, fakte gjalla, fakte gjalla. Ja, ja, mentore në Rifati me kështë temë, to? Ja, ja, se unë edhe ku më shku që tashva dhe në lojtopi, visë që... Ja, shtete pak. Ta këshirë me pa e sena e se, tutët me hi. Kush? Tutët me hi aj.
Maqorja? Jetë me, me i mërkaf. Komandant Maqorri mere, mere ma, me ma plisën e bardhe dhe rifatës të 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 ma përshëndetën e me i mërkaf. E keqë qikus të qka jene. Ju përshëndes krejtëve. Nuk ashtë cari, jem ashtë mundë në kofë cari, që jetë e nana jote o të gruja jote, Fatmir të tari. Mos mire me to vlav jam, për hirtë zotit, mos kapim si fjallës, a the vlav jam. Po jam e gjitha bërbate, jem shumë, mund pa zonë më këta cari, këse unë e di që ja hajtë. Po mos mire me këto, unë e shak kisha thonë, ta si pas mënimi tam, jemi 100%, jo 100%, po vaki 100% që e, mentori nuk i bo këto punë, po mentori kesh përdorë nështë. Mentori kesh përdorë nështë, unë jemi sigur që mentori këto sanë nuk i bënë, po gjithë kush e dhe ati punë të veta, po të ne. Vallahi, kërkur që atë nuk i bënë tjetër, se unë i njëfë shumë njërë stafet mentorit, janë shumë njërë të respektushëm, dhe besoni që qa që më kanë nëru mu edhe më kanë respektu edhe ju ku më dhonë besë që në dhëtë mirë në me tamë. O, besi Gita, përshëndetje, shpëndaje besi, mirë se në erdhe. Për jepi se ku më shku pasha zotën, duna më shku që si shtë sonë të po. Ja, ja, se, ja, ja, duna më shku pasha zotën, vi të jepi pasha të. Ka më në dhonë, ma qorë, ka me hitash. Po, ma qorë, si ku me të. Ku më dhonë të si ku. Ajt, ajt të këshirë se kyqit, ajt e shdo të mirë. Ajt, Allah i shpërbleft. Allah i shala, ju jep sukses, juve shka jeni me korona, jeni ma zoti. O, përshëndetje Patris. Në familje. Përshëndetje Respekt, për Patris e për ti. Hajde ma qatë. O, Iris. Banushi, si më ka mbroj, po në e di se qëfa njëre o mentor. Pe drejton, komandantin dul. Amar Bacelmi. Pasha zotin një rao pishmonit Bacelmi, ku ka idhnu me mu, har i shala. Nashko Pacino, përshëndetje dhe për ty vlav jam, ju përshëndes pra gjithve, une pe përfondoj këtë live, zoti ju rujt e zoti është problem, të një është sanë, okej. Okay. Unë e pjo përshëndes lazëm, a bënja lalë, që unë e duna me shkue pa tjetër, që e kena terminin, shto që besoj se do të dëgjuam herë atjera, do të dalë me fakte do të dalë që rasti që në kanë dohtë, sa unë të ka me shku plak i shëqatës të mjeshtë,